Ku janë vajzat më të bukura dhe burrat më të vërtetë në Kosovë apo në Shqipëri? Ja, për çunat e, e Tiranës, gocat e, e Kosovës janë më të mira. Vërtet? E, për, për çunat e e për për, për, për çunat e po, Shqipërisë. E probleme me E, ndërsa për çunat e Kosovës gocat janë më të mira, sepse ë është më e lehtë mi tejkalu këto barrierat sociale të rrethit tanë. Mm. Ë atje për shembull njerëzit të mbajnë men, mu më mbajnë men kur s'kam mujtë mi fshi qyrret. Thonë, ah, ky, ah, E njof këtë, u bë ky. Tash po. për shembull kur vjen këtu Tiranë, jam edhe çunat e i shohin e çunat e, e Tiranës që vijnë për fundjavë në Prishtinë, Shijojnë jetën, ë? Janë tjerë, domethënë pe pe këtyre, sepse s'i ka këto barrierat sociale, këtu dhe nin veten më të lirë, të shprehet më lirshëm, të të tregoj që është edhe gentleman, që mund t'i bëj, domethënë s'ka nevojë me lujt atë tipin e çuditshëm që në ere të luan këtu, domethënë. Kjo është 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 një akt lirie, të themi. Është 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 një akt lirie. Por në parim, jo më thonë, jemi racë e bukur, që në parim gjithë shqiptarët janë verior. ADN-ja ka treguar që gjithë shqiptarët janë verior. Nuk ka po. nuk ka jugor, edhe ata në Gjirokastër, edhe ata në More. Edhe ata janë verior. Gjithë janë verior, në kuptimin ADN historia ato studimet e ADN-së që i ka bë ai Gjergj Bojaxhiu, tregojnë që gjithë shqiptarët origjinën e kanë prej një zone që fillon diku mbi Mat dhe përfundon diku në Kosovë, ajo është vargmalet deri atje dhe, dhe ku ka shqiptar, janë po. shpërndarë, domethënë, mm. jemi racë e bukur, jemi racë ariane që quhet, dhe shqiptarët për atë kur vijnë këtu thonë wow, ose në Kosovë, ose thonë wow, sa njerëz çuna të pashëm, vajza të bukura, po dhe jemi racë që kemi edhe sharm. Domethënë, edhe në budallok ne kemi sharm. dhe në budallok kemi sharm. Kemi sharm, shqiptarët. Kurkush s'e bën më mirë se shqiptarët atë punë. Djemtë nga Shqipëria, ankohen që vajzat nga Kosova kanë një të folur pak një zë dhe të folur pak burrëror. Po, Ti çfarë komenti ke për këtë? E vërtetë është se ne kemi vërtet, ke, kemi më trash zërin si thotë këtu. E vërtetë është ajo. Po kjo kjo gjë ua heq atyre feminitetin dhe aspektin joshës? Që tash unë njoh çuna këtu që ju pëlqen pikërisht kjo. Disa për shembull më pëlqen zëri i hollë për vetë. Ty të pëlqen zëri i hollë? Ti zëri zëri i hollë. Më pëlqen zëri i hollë. Ke frikë se trembesh, ë? Jo, jo, më pëlqen boll më ato zëra të trashë. Disa më pëlqen zëri i hollë. Po, ka çuna që njeriu njeriu tërhiqet nga ajo drejt asaj që nuk e ka.